Mix and Shake on Air. Jemi kthyer në studio për të kaluar tek lidhja e parë direkte dhe një personazh mjaft interesant. Ne shpesh herë kemi parë histori suksesi ku shumë të rinj kanë zgjedhur që të shfrytëzojnë rrjetet sociale dhe platformat e ndryshme digjitale për të fituar të ardhura e mbi të gjitha për të krijuar një profil aty. Rea në fakt ka zgjedhur që të jetë një vlogere, por duke patur dhe një Instagram të kuruar. Pa humbur kohë, përshëndesim. Përshëndetje Rea. Përshëndetje vajza. Është kënaqësi që të kemi në këtë lidhje direkte për Mix and Shake. Unë të shoh të akomoduar në shtëpinë tënde apo jo? Po. Kam zgjedhur një kënd të thjeshtë, pa shumë ngjyra, për të qenë. Por duket se ngjyrat i ka vendosur në veshjen e saj. Po, jam mësuar me këto gjëra përderisa bëj video në YouTube. Mirë, unë duket në fakt syri estetik që nga pozicionimi i kamerës, ndryshe nga tjerë që thjesht e mbajnë telefonin këtu për lidhjen direkte, ti ke zgjedhur që të kesh një kënd të pastër në ngjyra. Mirë, Rea, ne duke qenë se gjithë kemi lënë pas një 2 mujorsh në vetë izolim dhe pyetja e parë rrjedhimisht do të jetë patjetër për pandeminë. Si kanë qenë këto ditë për ty? Ke qenë në Tiranë apo ke qenë pranë familjes tënde? Unë në fillim isha në Tiranë, tani jam pranë familjes në Poliçan. Do thoja që për mua ka qenë diçka pozitive, sepse jam marrë më shumë me gjërat që dua vërtet, me YouTube-in që po i kushtoj optimale. Edhe në fakt në kanalin e saj në YouTube Rea ka postuar shumë video, sepse unë të bëra pak stok dje në fakt dhe hapa për ta parë dhe kontentin që ke krijuar, po unë dua të di sa e vështirë ka qenë të krijosh kontent të mirë këtë periudhën e vet izolimit. Nuk është shumë e vështirë, sepse unë gjithmonë i kam pasur temat në mendje, domethënë para thjesht justifikohesha që nuk kisha kohë që t'i kushtoja shumë rëndësi YouTube-it, por se tani që ishin të izoluar në shtëpi, thash pse mos t'i bëj video që kam menduar t'i bëj gjatë gjithë kohës. Mirë, Rea, nuk e di nëse ti këto ditë ke patur një sy kritik edhe për sa i përket shikueshmërisë. Ke vënë re një rritje të shikueshmërisë në kanalin tënd këto ditë apo ka qenë një, le të themi, njësoj si ditë normale? Unë mendoj që në qoftë se poston rregullisht, gjithmonë do të sepse presin videot e tua. Unë gjithashtu kam vendosur disa rregulla të reja në YouTube, sepse kam vënë re që ka një ditë fikse kur duan t'i presin video, do me thonë është njësoj si një shfaqje televizive që ti e di që kur do të jepet, edhe prandaj kam vendosur dy ditë në javë që do të postoj gjithmonë video dhe në fakt ditën dhe postova pak vonë dhe po më shkruajnë se nuk e hedhur video, do me thonë janë disa politika që duhet i ndjekim, i shohim dhe jashtë që vajzat që bëjnë video në YouTube i ndjekin dhe për të gjitha vajzat që duan të bëjnë video në YouTube apo sepse më shkruajnë pafund që kanë qejf të hapin kanalin e tyre. Unë në fakt apo i zbatoj pak me vonë sepse duhet i kisha bërë më përpara, që njerëzit ta dinë fiks kur ti do postosh, që të kesh edhe më shumë shikime, por vajzat që duan ta nisin tani rrugën me YouTube-in, i them që kesha numër 1. Rea, ndjekësit e tu, a kanë ndonjë ide apo të sugjerojnë shpeshherë tematika se çfarë duhet krijosh për YouTube-in, apo janë thjesht idetë tua dhe pastaj përqafohen nga ata? Dhe që kërkojnë, sepse edhe unë kur shikoj vajza të huaja ose edhe shqiptare që bëjmë video, ka gjëra që më pëlqejnë tek ato dhe dua t'i di dhe unë sekretet e tyre dhe janë kur prandaj i kam vënë në re vajzat që më shkruajnë gjithmonë që Rea të lutem bëj një video si kjo, si bën flokët kacureta, rrobat që ke bler këtë sezon. Edhe më pëlqen kur bëj video që jam me timet e vajzave që më ndjekin sepse jam më pranë tyre. Po përsa i përket krahësimit të dy platformave, sepse ti je në fakt aktive edhe në Instagram. Nëse ne duam të prodhojmë materiale për Instagram, por njëkohësisht edhe për YouTube, janë dy platforma që shndrojnë më vete normalisht edhe në krijimin e kontentit. Çfarë duhet kemi parasysh? Unë gjithmonë përqafoj më shumë YouTube-in, domethënë shikoj vetë vajzë që bën video në YouTube dhe jo një vajzë që ka një Instagram të bukur, një feed të bukur. Sepse në YouTube mendoj se vajzat që më ndjekin vërtet se jam unë, nuk është se bukur foto aq,
e shikon dhe ikon, kurse videot në YouTube ngelen gjithmonë aty, i shikon dhe pas shumë vitesh, vajzat kthehen dhe i shikojnë videot që unë kam bërë para 3 vitesh, edhe marrë edhe komente nga videot që kam bërë shumë përpara. Do me thënë videot që ndrojnë, je një mikesh, më e afërt, jep këshilla, edhe komentet që tek videot në YouTube duke më të sinqerta. Kurse në Instagram gjithmonë është kjo që të bëj like, të më bësh dhe ti mbrapa like, apo të më bësh koment. Shumë e vërtet. Mirë, ne në fakt nuk kemi shumë informacion se si do t'jetë vera e këtij viti, por Rea ti ke menduar diçka, ndoshta ke bërë plane apo ide se si do ta kalosh verën dhe kryesisht çfarë janë videot që bëhen më tepër gjatë stinës së verës për YouTube? Nuk është se kam bërë plane, sepse gjatë gjithë karantinës nuk na ka ngelur kohë që të bëjmë plane, domethënë për verën. Të shohim njerëz si do jetë gjendja tani, pastaj mund të bëjmë për më tutje, por video që kanë qef në verë janë modifikimi e rrobave, domethënë të modifikosh rrobat, të bësh pak më për jashtë, të jesh më freskët. Video lloj të ndryshme, për mendimin tim nuk ka sezon videot në YouTube, sepse ti je gjithmonë, domethënë jep këshilla për sezonin që je tani, domethënë si në dimër, si në verë, ti do japësh këshilla për stinën që je. Rea, për gjitha vajzat që po na ndjekin apo edhe djem që duan të kenë një vlog, patjetër duke sjell materialet e tyre në këtë hapësirë virtuale, unë do thoya që duhet të dimë më tepër për sa i përket aspektit financiar, që ndron thjesht tek pasioni apo kemi të bëjmë me një burim të ardhurash nëse ne dim ta menaxhojmë mirë. Unë kur kam hapur YouTube-in, nuk e mendoja fare që mund të fitoj të ardhurën. Normal, pas më shumë dëshirë dhe pasion që të bëja video në YouTube, por pastaj u lidh kontrata me YouTube-in dhe thash pse jo. Edhe kur e shikon që rritën shikimet, normale që ajo është në bazë të shikimeve, sa më të larta ti kesh, aq më shumë janë dhe të ardhurat që përfiton. Dhe thash, kjo është një punë që kështu pasioni bashkë që mund të fitosh të ardhura, është gjë që fiton, nuk është se janë shumë të larta, normale, por më shumë me bashkëpunime. Domethënë të kontaktojnë në Instagram që të bësh bashkëpunime dhe të dhurojnë gjëra. Kjo është një formë shpërblyese. Por edhe YouTube-i të pagon. Po, për sa i përket menaxhimit kohës, Rea, është shumë e vështirë që ti jesh njëkohësisht me studime apo të kesh një punë parësore dhe të mbash edhe YouTube-in si diçka ekstra? Prandaj unë justifikohesha gjithmonë thoja që nuk kam kohë të bëj video për YouTube, do mësoj, kam provime, sepse jam në shkollë të lartë. Dhe gjithmonë justifikohesha, prandaj karantina më ka bërë mirë dhe e shikoj si diçka pozitive, që kam bërë të gjitha gjërat që nuk mund t'i bëja gjatë jetës time normale. Por unë për veten time kam një vlog që e kam dhe këtu, sepse kam shumë të tillë. Dhe shkruaj gjërat që të bëj domethënë gjatë gjithë ditës, dhe kjo më bën që të menaxhoj më mirë të gjitha gjërat e mia dhe në fund fare e realizova apo jo. Edhe kur e them që po e realizova, ndihem shumë krenare për veten. Mirë, Rea, e fundit unë doja shumë nga ana jote, jo vetëm një këshill për gjithë ndjekësit e tu për situatën në cilën ne ndodhemi, por ndoshta pse jo edhe një falënderim për shikueshmërinë, ndjekshmërinë e mbi të gjitha sugjerimet që t'japin. Më falni, çfarë? Do jap një këshill për gjithë ata që kanë qëndruar në shtëpi, sidomos ndjekësit e tu, por ndoshta edhe një falënderim për gjithë shikueshmërinë që t'japin. Okej. Unë do thoya që shumë faleminderit për të gjitha vajzat që më ndiqnin në YouTube, sepse YouTube-i kam më shumë gjatë se Instagrami dhe këtë që e pranoj gjithmonë. Dhe shikoni videot mia, sepse do kemi plot video, e mërfura dhe djela do jetë vetë për kanalin tim. Në qoftë se mëzim, dëshiroj shumë që të hapni dhe ju një kanal në YouTube, sepse Shqipëria ka vend për të gjithë në YouTube. Domethënë, ka shumë vajza të huaja që bëjnë video në YouTube dhe e kanë vënë dëshirën e madhe të vajzave që duan të hapin një kanal të tyre, prandaj goca është kohë që të hapni një kanal të ju. Goca duhet ta shënojnë tani. Kjo, të gjithë ato që kanë dashur deri tani të hapin një kanal, patjetër që e morën këshillën e tyre. Faleminderit shumë Rea për kohën tënde. Të përshëndesim.
Mirupafshim. Mirë, të gjitha vajzat dhe djemt patjetër që duan të krijojnë një profil të tyre në rrjetin ose në platformën digjitale siç është YouTube dhe mbi gjitha duan ta kthejnë atë në të ardhura, nëse nuk kanë ende një punë dhe janë duke ndjekur studimet, mund ta bëjnë këtë në gjën që ata janë më të mirë siç mund të jetë po them futbollin, filmat, video games, mund ta bëjnë këtë gjë të krijojnë profilin e tyre, kanalin e tyre dhe të prodhojnë një content të posaçëm e mbi gjitha të kenë disa lek më tepër në fund të muajit. E vërtet, por mendoj që nuk duhet të varen shumë sepse kam dëgjuar shumë që sidomos brezion që kërkojnë gjatë gjithë kohës që të lënë punën e tyre ose të lënë shkollën dhe të krijojnë një kanal YouTube për të bazuar jetën e tyre aty dhe nuk është diçka kaq e lehtë. Se jemi mësuar të shikojmë ata youtuberat e huaj që kanë ndërtuar gjithë jetën në bazë të kanalit të tyre, por është shumë e vështirë për të arritur aty. Me punë, me përkushtim, me mbi të gjitha duke përfunduar studimet, se dhe reja ishte duke ndjekur shkollën e lartë. Në fund patjetër që do të keni një pasion i cili do t'ju konvertohet në të ardhur ose jo, kjo është në bazë të përkushtimit tuaj pastaj. Mirë miq, do të kalojmë tani në hapësirën e radhës muzikore për të kthyer vetëm pas pak. Qëndroni me ne.